Përshëndetje në zënës të dashur, po takuhemi sot sërishë së bashku. Unë jam Susja Naime. Sot në klasën e pest, në lëndën e matematikës, do të mësojmë njësin mësimore matja e lëndjeve, njësit matëse. Këtë njësi e keni edhe në librat e juaj të matematikës faqe 95. Ne kemi folur edhe më herët për një sitë matëse, të, të lëngjeve, pra për matjen e lëngjeve. Kemi thënë se lëngjet matën me litër. Ne në jetën e përdiqme përdorim ujin për pije, për pastrem, për ujitje, por përdorim edhe lëngje për pije. Pra, Njësi themelore për matjen e lëngjeve kemi thënë se është litri, por nuk do të thotë se neve nuk në abije të masim edhe lëngje me njësi më të vogla apo më të mëdha. Sot do të mësojmë pra për njësit matëse të lëngjeve. Po i shohim në ekran disa en. Pra, po zënë sasitë ndryshme të shohem tani se njësi themelore thamë për matjen e lëngjeve është litri. Po vrem në ekran që kemi edhe njësi më të vogla, por kemi edhe njësi që për afërsisht zën një liter. E, n, për shambull kjo N, e zën një liter. Sasia e ujit që zë kubi me brinjen një decimeter, quhet liter por litri ka edhe nën fishat dhe shumëfishat e ti. Njësit më të vogla se litri pra quhen nënfishat e litrit. Cilat janë ato? është decilitri, i cili shënohet simbolikisht dëllë. Centilitri, i cili shënohet cëllë. Dhe, mililitri i cili shënohet më lë. Pra, po shohim këto enët që përdoren më së shumëti në mjekësi për barna të ndrysh me lukë të vogla, pra, janë me mililitr, pra, me njësi më të vogël. Me centilitr mundet me qenë gota dhe me decilitr gota apo një, një shishe më e madhe. Një liter është e barabart me 10 deciliter, pra tham decilitri është njësi më e vogël, i zen pra 10 deciliter një liter, 100 centilitr është një liter pra, dhe 1000 mililitr njësia më e vogël në nënfishi më i vogël i litrit. Gjithashtu tham se kemi edhe njësi më të më dha se litrit. Pra, shumë fishat e litrit, cilët janë ata. Kilolitri, i cili shënohet me këllë. Hektolitri, që shënohet me hëllë. Dhe dekalitri, që në librat e juaj e keni dhe këllë. Pra, shënohet, por që tash në librat e rinjë shënohet edhe me hëllë ose si d-a-lë pro, me simbolin d-a-lë. Në librat e juaj e gjeni d-k-lë. Një kilolitër është e barabart me 10 hektolitër, 100 qind 1000 liter. Pra, një mi litër, pro një kilolitër është e barabart me 10 hektolitër. Një hektolitër i ka 10 dekalitër, një dekalitër i ka 10 litër. Që i bie pra një kilolitër 10 hektolitër, rrisim e nga 10, një qëndekalitër dhe, dhe një mi litër. Një litër i ka 10 decilitër, një decilitër i ka 10 litër centilitër dhe një centilitër i ka 10 mililitër. Po që se shëndrojmë vetëm litrin i bje që 10 decilitër, 100 centilitër, 1000 mililitër, pra e rrisim me nga 10. Po e shohim që është me shkallë. Pra pra po e shohim disa enë. Po e shohim një gotë që mund të amasi me mililitër, por edhe me decilitër. Njën pak më të madhe që për afërsisht i ka 500 mililitra apo 2 e më shumë decilitër dhe një paketim qumshti një litërsh. Gjithashtu një paketim qumshti më shumë se një litër. Të shohim pra shëndrimet nga njësia më e madhe, për matjen e lëngjeve dheri tek më e vogla. Një kilolitër, bëjnë 10 hektolitër. Pra, një kilolitër, baras, 10 hektolitër, një cind dekalitër, një mi litër, vjet mi decilitër, një cindmi centilitër, dhe një milion mililitër. Kjo është tabela nga njësia matëse më e madhja dheri tek më e vogla, e cila neve në ndihmon shumë që të bëjmë shëndërrimet. Pra, jo gjithmonë kërkohet se sa uh, mililitër bën një kilolitër. <clears throat> Ndo sa mililitër bën një dekalitër në kërkohet. Kjo tabel pra neve nga mundëson që të bëjmë shëndërimet si pas nga më e madhja njësi deri tek më e vugla. Tani do të plotsojmë duke njësuar. I kemi 5 liter, 6 deciliter, 7 centiliter, 2 mililiter. Po kërkohet, sa mililiter bëjnë? Do të thotë, 5 liter, 5 mishe, 5.000 ml, 6 deciliter, 600 ml, 7 centiliter, 70 ml dhe i kemi 2 ml. Do të thot i kemi shëndëruar në 5.672 ml. 9 hektolitre, 7 litre, 8 ml sa mililitër bëjnë? E gjenë hektolitrin, po thot 10 hektolitër, 1 milion mililitër, por neve na duhen vetëm një, do të thot e hekim një zero, edhe këtu një që i bje 900.000 mililitër. Mandej, nuk kemi dekaliter, e kemi dhenë zeron. Litrin pra, 7.000 dhe nuk kemi deciliter, nuk kemi centiliter, i kemi dhenë dy zerot dhe 8 mililitrat. Po besoj shumë që dhe ju do të dini në shtëpi të shëndëroni dhe tyratë në gjajshme që do të ju jepë mësusja mandej. Pra, e zbatojmë tabelën, formulen që e kemi në tabelë dhe i kryojmë shëndërimet. Pra, krejt këto zero po të regojnë që s'kemi pasur. Qëka i bje, kemi fillu prej hektolitrit, s'ka dekalitr, e kemi vën zërën. Litrat kanë qenë pra, nuk kemi decilitr dhe centilitr i kemi vendosur dy zërët, që kur i kemi shëndruar, pra janë gjithsej, 907.008 ml. Tani, po kërkohet 6 kL, 5 hl, 3 dkl dhe 7 ml, pra pra të shëndërojmë në ml. Do të thotë, një kilolitër kemi thënë një milion mililitër. Do të sot i kemi 6, atëherë 6 milion. E 500.000 hektolitr, e 30 dekalitr, nuk kemi litr, decilitr, edhe centilitr. I shkruajmë pra të gjitha me 0, sepse nuk kemi dhe kalujmë tek 7 mililitrat. 6 milion, e 530.000 e 7 mililitr. A e keni të qartë, Po shpresoj që tashme ju do të dini të kryeni shëndërimet edhe vetë, pra, me ndime në tabeles që e keni lartë, lartë tashme, umësuat si t'i kryen shëndërimet. Tani po kërkohet 3 kilolitër, 6 hektolitër, 5 litër, 7 decilitër, 1 centilitër. Ti shëndërojmë në centilitër. Pra, prej kilolitri duhet të vim tek centilitri. Një, dë, tre, katër, pes njësi pra. Dhe kilolitri vetë gjashtë, do të thotë. 360.570 e në, sepse një kiloliter po bën 100.000 centiliter. 3 kiloliter, gjithashtu i kemi 6 hektolitër, i kemi shëndru pra, nuk kemi dekalitër, e kemi vënd zeron dhe litri, decilitri dhe centilitri. 5 hektolitër, 6 dekalitër, 3 litër, 5 decilitër, 3 centilitër. Prap do t'i këthejmë në centilitër. Filojmë prej hektolitrit, pra, 1, 2, 3, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Me qenë se i kemi me radhë pra, po kërkuhën të gjithë, të gjitha një sitë mace, atëhere i kemi vetëm i përshkruan prej më të madhit. Që i bje 56.353 centilitër. Tani, 3 dekalitër, 8 decilitër, 3 centilitër litër. Pra, për kemi prej dekalitrit, decilitr, centilitr. Do të tëtë nuk kemi litër. Qëfar duhet të bëjmë? Atu duhet të avëm zërën, pra, 3.083 centilitr, sëpse nuk patëm uh, litër. Do të tëtë, në vendin ku është shifra e 100 sheve, e, pra, e kemi zërën, sëpse së kemi litër, e 100 Litër bëjnë 100 centilitër një litër. Tani, e kemi një detyr me fjalë që zakonisht edhe në përklasat tona e zbatojnë pra shumë shpesh, për të parë po se si kemi kuptuar ne ato që ka u shpjeguan gjermë tani dhe tyra kërkon kështu për e jush, sa gota prej 10 cm bushen nga 8 shishe prej 2 litrave. Pra, sa gota prej 10 cm bushen nga 8 shishe prej 2 litrave. Qëfar duhet ne fillimisht të bëjmë? 8 shishe prej 2 litrave. Do të thotë, këto 8 shishe duhet i shëndrojmë sa litra i kanë. Dhe shkruajmë, herë 2 litër. Sa bëjnë? Bëjnë 16 litër. 16 litër është e barabart me sa centilitër. Pse? Sepse neve puna duhen sa gota prej 10 centilitrave. Pra e bëjmë shëndërimin dhe e dim që 16 litra bëjnë 1600 centilitër, sepse 1 litër bëjnë 100 centilitër. Do të ishtojmë 2 zerët. Tani, 1600 cl i pjestoj me 10 cl që po nga kërkohet sa so gota prej 10 cl. Edhe në këtë mënyrë, pra në edhe nga del numri i gotave, kure krymë, e gjenë hersin, që i bje pra në 2 zerot, me qenë se po pjestoj me 10 i heqim 160 pjestu për një 160 gota. Pra, gjithmonë kur shtrohet dhe tyra me fjalë, ashtu edhe përgjigje me pra në fund. Përgjigja është pra nga 8 shishe prej 2 litrave që është kërkuar, mbushen 160 gota prej 10 centilitrave, sepse në kanë pjutja ka qenë pra sa so gota prej 10 centilitrave. Po besoj shumë që e keni të qartë, Pra pe kemi një detyr tjetër, po ashtu me fjallë, qëfar po kërkon? Nga një litër qëmësht, meren 600 gram djath. 600 gram, pra një litër, na e jep 600 gram djath. Sa so, litra qëmësht, nevojitin për 3 kg djath. Pra, ne po edhim që një litër për 600 gram, Por për 3 kg sa na nevojiten. Çfar duhet bëjmë ne fillimisht? Fillimisht duhet kilogramët të shndrojmë në gram, sepse ne e kemi të dhënë me gram detyrën dhe duhet të punojmë me njësi të njëjta. 3 kg tashmë po besoj që e dini. Bën 100 gram 3000 pro. 3 kg bëjnë 3.000 gram. Atëherë, x po e shkruajnë pra ajo që po kërkuhet sa so litra qumsh, sepse, sepse nuk e dimë. Here, 600 e kemi të dhanë. Bëjnë pra 3.000. E kemi pra dhe 3.000 gramët që ishë ndruan pra 3 kg. Atëherë, e gjejmë vetëm të panjohurën, pra, këtë rast x-in që sa litra, pra. Kë x, pra, është që ato litrat që nuk po i dim tre mishin, e pjestoj me 600, pra, sepse ka dalë nanën e kundërt, dhe primi kundërt i shumëzimit është pjestimi. Me qenë se janë 2,0, zero, 2, 2 të i thjeshtojmë dhe mbetët 30 pjestuar për 6, e që bëjnë 5, pra x-i është i barabart me 5. Po besoj që tash më e dini që i pa njuhuri pra është, po nga tregonë sa so litra qumësht nevojitën. Dhe e shkruaj me fjallë pra nevojitën 5 litra qumësht për 3 kg djath. Pra, për 3 kg djath nevojitën 5 litra qumësht. Gjithmonë pra i përgjigjemi pyetjes që është shtruar me fjalë ashtu edhe përgjigjemi. Jo vetëm ta gjejmë in edhe ta lëmë ashtu përgjysma. Po besoj që e keni të qartë. Rikujtojmë tabelën, një kilolitër 10 hektolitër, një hektolitër 10 dekalitër, një dekalitër 10 litër. Pra, njësit, shumë fishat e litrit, nën fishat, 1 litër 10 decilitër, 1 decilitër 10 centilitër, 1 centilitër 10 mililitër. Pra thamë, shumëzojmë me nga 10 dhe nga del që 1 kilolitër është 1000 litër. Pra bëj 1 kilolitër dhe 1 litër është 1000 uh, mililitër. Qëfar po kërkohet tashë? do të njësojmë dhe do të plëtsojmë barazime. 75 dekalitër i kemi të dhënë, plus, sa litër bëjnë 9 hektolitër, plus 150 litër, sepse uh, 150 litër bëjnë 15 dekalitër, pra po nga mungojnë këtu, për me i ba 90 dekalitër që t'i shëndrojmë në hektolitër. Po besoj që e keni të qartë. Të vjetë e 7 decilitër. Plus sa centilitër që t'i shëndrojmë në 9 litër. E dim që 90 decilitër bëjmë 9 litër por neve po nga kërtkohet sa centilitër të jashtojmë decilitri. Pra, 10 centilitër bë një decilitër, në këtë rast po nga duhen 3, se të djetë e shtatë plus 3 bëjnë 90, dhe atëherë centilitrin në djetë që 30 centilitër. Pra, po e shëndrojmë në decilitër. 30 centilitër, dohet pra, të shtojmë pra 87 deciliter plus 30 centiliter bëjnë 9 liter. Barazimi i radhës. 65 hektoliter i kemi plus sa so liter për të shëndruar në 7 kilo liter. Pra, na duhen 70 hektoliter, me qenë se këtu po kërkohen litrat, 100 liter bëjnë një hektoliter dhe pra po na duhen 5, 500 litër i kemi shtuar. 8 dekalitër plus sa so decilitër bëjnë 9 hektolitër. Do të sotë, këtu e kemi 8 dekalitër. As një, hek, një hektolitër nuk bëjnë, se lere më nëndë, sepse na duhen shumë më shumë se sa so njëshja. I gjejmë dekalitrat. Do të thotë, një kiloliter bëjnë një mi litër. Neve po na duhet hektolitër. Hektolitri. Një hektolitër dhjetë dekalitër. Po na duhen nëndhë dhjetë dekalitër. I kemi vetëm tëtë. Të të as dhjetë nuk i kemi as në një hektolitër nuk mund të shëndrojmë. Mirë po, ne i barazojmë me decilitra. Sa so decilitër nga duhen? Me qenë se një decilitër bëjnë një hektolitër, atëherë ne duhet të shëndrojmë të shtojmë 8200 decilitër Dhe tyra e radhës të cilën e keni edhe në librat e juaj, po kërkon të plotësohet një tabelë, që nuk i kemi litra të plotë, por i kemi të ndara në 5. Qfar po shohim, po kërkohet një e 8 e litrët, një e 4 e litrët, një e 2 e litrët, 3 e 4 e litrët, 2 të plota e një dyta e 2 e litrët, një e plota e një e 4 e, e litrët, 3 të plota e një e 8 e litrët, 4 të plota e 3 e 8 e litrët, 2 të plota e 3 e 4 e litrët. Por, pasit i gjenjë, këto... Gjithashtu, kolona poshtë po të regonë që këto duhet të shumëzojmë me 4, pra të rrisim 4 herë. Qëfar duhet bëjmë ne? Filimisht, e gjejmë një të tëtën e litrit. Për të gjetur, një tëtë e litrit ishtë ndërojmë në mililitra, pra një litrë bëjmë një mi mililitra. Një mi ishin e pjestojmë me tëtë. Një mi pjestuar për tëtë është 125 mililitra, pra është një tëtë. Me qenë se përfot, herë e 4, atëherë 125, do të shumëzojmë me 4. 125 ml, herë e 4, sa so bëjnë, bëjnë 500 ml. Pra, e plotësuam kolonën e parë. Tani, duhet të gjejmë një të katërtën e litrit. Pra, 1000 ml i pjestojmë me 4

mililitër dhe po t'i shëndrojmë në litër, i bje një litër dhe shkruajmë pra që është një litër, e plotsojmë edhe në ta në tabelën, pra në kolonën e dytë, një e katër e litrit, her e katër është një litër. Një e dytë e litrit, pse po e shkruajmë, sepse është pra gjysma, këtu është qereko, do të thotë po e rrisim për një herë më shumë. Një e dytë është, e litrit është 500 ml, hëre 4 i bje 2 litër. Nuk po e punojmë farën në mënyrë të gjatë, se tash më po besoj shumë që ju e dini vetë që një dyta e litrit është 500 ml, hëre 4 i bje 2 litër. Sepse i bje 2.000 ml, por i këthejmë në litër. 3 të 4 të atë e litrit, do t'a punojmë. Të farë bëjmë fillimisht. E gjejmë, sa është. Një e 4 e litrit, një mi mililitr pjestuar për 4, pra po e pjestoj me 4, herë 3, sepse s'pona duhet një e 4 apo 3 të 4. Tat. E shohim, 100 mililitr pjestu për 4 është 250 mililitr, herë 3, pra 3 të 4, tat. që është 750 mililitr. Tani, 750 mililitr që është e rrisim ka tërhere, shumëzojmë me 4, që është 3.000 ml dhe po të shëndrojmë në liter, është 3 liter, e plotsojmë në tabel, pra është 3 liter, 3 4 të atë e litrit, herë 4 është 3 liter. Pse shkruajtëm 10 liter? Sepse, 2 të plota, 2 litra, pra, herë e 4 i bije 8 liter. Apo? 2 litrat plot, herë e 4, 8 liter. Edhe një, e dyta ishte 2 liter. 8 plus 2, 10 liter. Nëse ju doni me qenë sigurët, e provoni në fletoret e juaja. Një plot, është një liter, pra, herë e 4, 4, 4, 4, 4 plus një e katërta, sa so është një e katërta, një liter, plus një pes liter. Tri të plota, sa so janë tri litra, tri të plotra, tri litra, herë e katër, dëmbëdhjet litra, një të tete në kemi gjetur më herët 500, dhe Dë të dëmbëdhjet litër e 500 mililitër. Një të tetën herë e 4, pra e kemi gjetur më herët. 12 liter dhe 500 ml, pra janë 3 të plota e një të tëta. Tanë e teta. kemi 4 të plota e 3 të tëtat. 4 liter herë e 4, pra e shkrujmë që bëjnë 16 liter. Tanë e gjejmë një të tëtën herë e 3, pra. 100 ml pjesëtu për tëtë herë e 3 sepse po kërkohet 3 të tetat. 100 pjesë tu për tet e kemi gjetur edhe më herët, pra që bëjnë 125 ml, herë 3 është 375 ml, dhe 375 ml heret 4 është 1500 ml, ose një liter e 500 mili 16 litra i kemi gjithë më heret, pra. 4 litrat plota, herë e 4, ja shtojmë tani dhe fitojmë barazimin, pra plus një liter e 500 mili 17 litra e 500 mili Pra, 4 të plota, 3 të tetat, herë e 4, qenë 17 liter e 500 mili Tani e keni 2 të plota e 3 të 4 tat, e kemi gjithë pra 3 të 4 tat e litrit është herë 4 është 3 liter, edhe 2 herë 4, 8 që i bje një mdjet Po besoj shumë që e keni kuptuar se si e plotësuam tabelën. Ta një të dashër, juve ju mbetet që të kryeni ushtrimet në librin e matematikës. Në fletoret e juja, ushtrimet 3, 4, 8 dhe 10, faqe 95 dhe 96. Ka qishte për sot, nëzënës të dashër, miru pa apshen.